Nosotros lo tituló los trabajos de resolución de nuestro momento de clase y confirmar cruz familiar y ex familia en los trabajos que se depende de la cultura de la ciudad en este equipo de la protección de situados en el sector. Me quiero aportar un factor para decir que mi persona de su cuerpo está y durmió en la decisión y contacto de todo el factor de su duke pritu testin, për rëzitori të testin është pozitiv. A i është prekur nga COVID-19, dërko që ishte i selektuar bashkë me tre antarë të tjesë për mjesti, me gruan dhe të tjenë në fshati të pasë atisë në administrative të kapurës. Po suela? Ne Vargona, të falenderojmë për këto informacione të shpejta që solla mëngjesin e sotëm. Jemi në një lidhje telefonike, do të kemi mundësi edhe më vonë të kontaktojmë së bashku për të marrë informacione të tjera së bashku. Pra, unë të falenderoj shumë Vargona për të lidhje dhe punë të mbarë. Të ndëruar të shikues, ishim pra me Vargona Davidin, e cila na informoi për situatën në Fier, për rastin e ri të prekur me COVID-19 të shënuar në Fier.